U përkujtua 34 vjetori themelimit të shoqatës Çamëria me një ceremoni që u mbajt në Sarand. Në këtë aktivitet morën pjesë personalitetet të njohura të jetës publike, përfaqësues të komunitetit Çam, si dhe drejtues të shoqatave të tjera kulturore nga Treva e Jugut. I pranishëm edhe kandidati për deputet i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës, Ardit Bido, kreu i shoqatës Çamëria në Sarand, Recep Ismaili, si dhe kryetari i nderit e Kuran Halili, përmendën kontributin e vazhdueshëm të shumë personaliteteve në ruajtjen e identitetit si dhe përmbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve të Çamërisë. Këtu në këtë darkë festive të kësaj ditëlindje të madhe, ka shumicë të rinj dhe kjo është gjë më e madhe, sepse atëherë kur e filluam, unë isha atëherë 38 vjeç, tani kam vajt 72 vjeç, edhe e nesër mja se s'na gjën nuk i dihet. Është kënaqësi e madhe që ne të përcjellim amanetin tonë, që këtë zjarr që ndezëm në 1991 të mos ta lënë të shuhet asnjëherë, sepse mitë mi, 4 shtylla mbi të cilat ne ngritëm problemin Çam, që në vitin 1991 ashtu qëndrojnë të fuqishme edhe sot, megjithëse kanë kaluar 34 vjet, nuk u heq dot atyre 4 pikave as edhe një presi. Krajina e Labris dhe krajina e Çamërisë në shekuj kanë patur marrëdhënie madhështore. Unë 34 vjet, një kalvar i gjatë, duhet të tregoj një diçka të bukur nga jeta, që është diçka e vërtetë. Në një përmjetor të masakrës të 27 qershorit, pasi kemi mbaruar marshimin në Kogjer, kthehen të nesërmen një mik nga Vlora. U takuan në mëngjes e shikoj zotrin i e gërzuar. Edhe i pide tavolin, çka ka i dashur? Çka problemi ka? Ore zotrin, ç'e s'po ke ftuar mua ti do? Atje, mos të duket gjë që ajo toka atje është vetëm toka tonë. Në një postim në rrjetet sociale, kandidati i Partisë Socialiste për deputet në qarkun e Vlorës, Ardit Bido, thekson se ndihet i lumtur që ishte pjesë e këtij aktiviteti. Unë jam lab, por Çamëria na përket të gjithëve. Falenderoj kryetarin e shoqatës Çamëria Sarand, Recep Ismaili, dhe kryetarin e nderit inxhinierin e Kuran Halili për ftesën në 34 vjetorin e shoqatës patriotike atletare Çamëria, Dega Sarand. Kjo shoqatë është e para e regjistruar pas rënies së regjimit komunist në mbrojtje të drejtave të shqiptarëve të Çamërisë. Pjesëmarrja e shoqatës Labria, e shoqatës Tomori, e shoqatës egjiptianëve të Sarandës dhe e shoqatës Hasan Tassini tregon harmoninë mes komuniteteve të ndryshme që përbëjnë Trevën e Sarandës, të Delvinës dhe të Konispolit. Ndihemi lumtur që pata mundësinë të takoj miq të mirë dhe që në këta 17 vjet të jetës publike aktive ka mbrojtur të drejtat e të gjitha komuniteteve të kësaj Treve me një përkushtim të veçantë për shqiptarët e Çamërisë. Ceremonia u karakterizua nga ndjesia dhe dashurie dhe krenarie, duke dëshmuar se kauza çame mbetet e gjallë në zemrat e shqiptarëve e do të vijojë të përcillet brez pas brezi. Pamjet e këtij aktiviteti u mundësuan nga bashkëpunëtori ynë në Sarand, Saranda Web.